është vështirë sepse për këtë punë, për të vendosur Maqedonia në binare, duhet angazhimi të dy palve. Në këtë rast, nga pala e dytë që është qeveria e Maqedonisë, nuk pat asnjë angazhim. Për të pritur raport pozitiv nga Komisioni Evropian, duhet qeveria të kishtë krijuar kushte për atë. Fatkeqësisht, të gjitha vërejtjet që janë në këtë raport janë edhe vërejtjet cilat Partia Demokratike Shqiptare vite me radh i ka ngritur si shqetësim në këtë vend. Dhe natyrisht, kush është fajtor për këtë? Fajtor për këtë është qeveria VMRO-BDI për këto shumë vite që qeverisin. Në raport i shohim vërejtjet e njëjta për sa vite me radhë. Vazhdon Maqedonia të merë vërejtje për sundimin e së drejtës. Ne vazhdojmë të kemi gjyqësi skajshmërisht të politizuar. Dhe skajshmërisht selektive. Vazhdojnë kritikat për mediumet e lira dhe për shprekjen e lirë, që është shumë evidente se në Maqedoni ka një kohë të gjatë që mungon. Vazhdojmë të kenë kritika për administratën e partizuar në Republikën e Maqedonisë, mungesën e dialogut politik, për marrëdhëniet ndëretnike të përkeqësuara, nuk ka progres në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe një sër kritika të tjera që janë shumë të rëndësishme për një vend që pretendon Unionin Evropian. A ka ndodhur, a ndodh kjo rastisht, të nderuar koleg, të nderuar qytetar? Natyrisht që jo. Për këtë duhet dikush të jep përgjegjësi. Për këtë ngecje që e ka ky vend, dikush duhet të jep përgjegjësi. Përgjegjësinë duhet të jep VMRO-ja dhe BDI-ja. Sepse jo vetëm që ka ngecje, po fatkeqësisht kemi hapa edhe mbas. Jemi në çdo aspekt mbas. E kretë kjo që e përmenda, për shqiptarët është 3 fish, apo 5 fish, 10 fish ma keqë. Problemi real në Maqedoni janë shkelja e drejtave të shqiptarëve. Shqiptarët në këtë shtet janë të diskriminuar në çdo aspekt, filluar prej buxhetit. Buxhetin e këtij shteti shqiptarët për çdo vit e mbushin më shumë se 1 miliard euro. Dhe prap marrin asnjëherë më shumë se 2% prej buxhetit në formë të projekteve, natyrisht investimeve projektore. Jemi të diskriminuar në kultur, jemi të diskriminuar në arsim, filluar prej atyre elementareve, mungesa e hapsirave shkollore, mungesa e librave shkollore, tekstet fyese në përmbajtjet e librave shkollore. Jemi të diskriminuar në çdo aspekt. Kjo qeveri asnjëherë nuk u mësua që t'i kryjë obligimet e marra dhe të jep përgjegjësi për veprimet e veta. Edhe një standard tjetër shumë të rëndësishëm evropian do ta përmendi këtu, mbrojtja dhe ruajtja e ambientit të jetësor. E kemi rastin e Tetovës, helmimin masovik që bëhet, helmimi i Tetovës dhe i regionit të Pologut. Tani e shumë vite vazhdon të punon ndotësi më i madh i këti regioni, kombinati Jugokromit, që dim se është ndotësi më i madh. Duke bërë shkelje flagrante të ligjit, vazhdon të punoj pa vendosjen e filtrave. Dhe ka mbramje kur në Tetov grimcat PM10 arrin deri në 1000 mikrogram në metër kub.
që është për 20 apo 30 herë më shumë se ajo e lejuara. Të nderuar koleg, ky shqetësim duhet të jetë shumë shqetësim i madh, si ky është genocid. A dini se sa janë rritur numri i të sëmurve nga smundje të ndryshme? Qeveria e Bëmëros dhe BDI-s e ka shëndruar Maqedoninë në një vend ku nuk jetohet më, për shqiptarët sidomos. U krijua një klim që njerëzit mbetën të pashpres, sidomos prapë them shqiptarët, nuk shofin perspektiv në këtë vend dhe për këtë arsye janë të detyruar që ta lëshojnë vendin drejt shteteve të Unionit Evropian, atje ku ka kushte për të jetuar. Ky raport është tepër pozitiv në krahasim me punën e qeverisë që e ka bërë deri tani. Maqedonia meriton vërejtje ende më të ashpra. E tha kolegja Dimova do disa notime i përmendi, jo, ato janë bile shumë notat larta. Maqedonia duhet të ngelë në klasë, jo të merë not të mjaftueshme. Partia Demokratike Shqiptare ka qenë dhe vazhdojnë të jetë konstruktive, sepse ne jemi për Unionin Evropian dhe për NATO, dhe do të jemi konstruktiv dhe do të japim mbështetjen tonë se i përket të deblokimit të proceseve e reintegruese, mirë po fatkeqësisht nuk shofim vullnet nga ana e kësaj qeverie.